Miqtë e mi, fillojmë edhe për sot minutat e programit Rruga me doktor Michael Youssef. Në qendër të programit tonë edhe sot do t'jetë profeti Elia. E kemi parë profetin e madh si në kohën e fitoreve të mëdha, shfaqjen e një besimi të jashtëzakonshëm tek Perëndia, ashtu edhe në kohë të vështira, ndërsa përndigjet dhe është i zhytur në frikë, ankth dhe depresion. Në programin tonë të erës së shkuar pam se si u përgjigj Perëndia dëshpërimit të Elias. Kur Elia ishte në kulmin e dëshpërimit, Perëndia i përmbushi të gjitha nevojat e tij. Zoti nuk e la kur vetëm me gjithë mosbesimin e tij. Meqense Elia nuk priti për një fjalë nga Perëndia, Zoti i dha atij një fjalë. Meqense Elia refuzoi të kishte një shok njerëzor, Perëndia siguroi për të një angjëll që të mund t'i bënte shoqëri. Meqense Elia kishte nevojë për ushqim dhe rifreskim, Perëndia siguroi për të. Zoti plotësoi çdo nevojë të Elias dhe do të bëjë të njëjtën gjë me të gjithë ne. As lartësit, as thellësit s'mund të na ndajnë. Jo, nuk ka asnjë si ti që zemrën tim më mbush me dashuri dhe shpresë të re. E kush mund t'jetë si ti, Jezus i vetmi Zot. Storm
Në programin ton të sotëm, doktor Jusef do të na tregoj pasojat e tmerrshme të lakmisë, zilisë dhe smirës, duke marrë si shembull mbretin Ashab. Lakmia i bën njerëzit që të ndihen gjithmonë të paplotësuar. Nuk ka rëndësi se sa ke, gjithmonë ndihesh i paplotësuar dhe kërkon të kesh më shumë. Emisioni i sotëm do të jetë shumë i vlefshëm, ndaj do t'ju ftoja miq të qëndronit me ne. Hello, listening friends. We are delighted that you're back with us again. Dëgjues të dashur, përshëndetje të gjithëve, jemi të kënaqur që po na ndiqni sërish. How glad we are when we hear from you and you write to us and tell us how much these programs are blessing you. Gëzohemi shumë kur dëgjojmë nga ju, kur na shkruani dhe na tregoni se sa shumë po bekoheni nëpërmjet këtyre programeve. We always love hearing from you and reading your wonderful letters. Gjithmonë pëlqejmë të dëgjojmë nga ju apo të lexojmë letrat tuaja të mrekullueshme. Feel free to write to us today. Ju lutem të na shkruani sot. I want to begin by telling you a story. Dua ta nis duke treguar një histori. Because we are continuing in this series of messages how God works. Sepse po vazhdojmë kështu serinë e mesazheve si punon Perëndia. This story appeared in one of the newspapers in the West. Kjo histori është trajtuar në një revistë perëndimore. It was about a young man who once found a $5 bill on the street. Flet për një djalë të ri që një herë gjeti në rrugë një kartë monedh $5. After that experience, Pas kësaj, he decided that for the rest of his life he would never lift his head while walking. ai vendosi që kur të ecte nuk do ta ngrinte më kurrë kokën për gjithë jetën e tij. I know you agree with me, this is very dangerous. E di që jeni dakord me mua, kjo është shumë e rrezikshme. However, the paper went on to say Por megjithatë, gazeta vazhdonte artikullin dhe shkruante that over the years this man accumulated the following things. se gjatë viteve ky njeri grumbulloi 29,516 buttons, 29.515 kopsa, 54,172 pins, 54.172 stilolapsa, 12 pennies, 12 qindarka, a chronically bent back, një kërrusje shpine kronike, and a miserly disposition. si dhe një natyrë dorështrënguar. The man also lost something else. Njeriu humbi gjithashtu dhe diçka tjetër. He lost seeing the glory of the sunlight, Ai humbi pamjen e madhështisë së diellit, the smiles of friends and freshness of the blue sky. buzëqeshjet e miqve dhe freskinë e qiellit blu. Even the writer of the newspaper discerned that terrible greed. Madje edhe gazetari e dalloi këtë lakmi të tmerrshme. But the Bible tells us Por Biblia na thot there are grave consequences to the sin of greed, envy, and covetousness. se mëkati i inatit, i zilisë dhe lakmisë ka pasoja të mëdha. Unbridled greed produces unadulterated misery. Lakmia e shfrenuar prodhon mjerim të pastër. Uncontrollable covetousness results in an unabating grief. Lakmia e papërmbajtur përfundon në hidhërim të pakrahasueshëm. The fever of wanting more and more and more can only produce perpetual pain and emptiness. Dëshira për të patur gjithmonë e më shumë mund të prodhojë vetëm dhimbje të përhershme dhe zbrazëti. We have a clear example of the consequences of greed, envy, and covetousness in Ahab and Jezebel. Tek Ashabi dhe Jezebeli kemi një shembull të qartë të pasojave të lakmisë, zilisë dhe smirës. The story is well known to some of you. Për disa nga ju kjo histori është e njohur. It is found in 1 Kings chapter 21 and 22. Kjo është tek e para e mbretërve kapitulli 21 dhe 22. Let me repeat it to you. Më lejoni t'ju përsëris. There was a poor, simple man, but he was faithful, by the name of Naboth. Ishte një njeri i varfër dhe i thjesht, por ishte besnik dhe quhej Naboth. Naboth owned a small vineyard that butted up against King Ahab's summer palace. Nabothi kishte një vresh të vogël që ishte ngjitur përkundrejt pallatit veror të Ashabit. Let me stop here and tell you that vineyard was the very sign of fruitfulness. Më lejoni të ndaloj këtu dhe t'ju tregoj se vreshti ishte shenjë e vërtetë e frytshmërisë. But poor Naboth, Por i gjori Naboth, when his ancestors came into the promised land, they received their inheritance.
Kur etërit e tij erdhën në tokën e premtuar, morën trashëgiminë e tyre. And it happened to be next to King Ahab's garden. Dhe ndodhi që ishte pranë pallatit të mbretit Ashab. And Ahab felt incomplete without owning all of the surrounding land. Dhe Ashabi ndihej I paplotësuar për aq kohë sa nuk zotëronte gjithë tokën rreth e rrotull. My listening friends, I want you to listen very carefully. Dëgjues të dashur, duhet më dëgjoni me vëmendje. Greed always makes you feel incomplete. Lakmia bën që të ndiheni gjithmonë të paplotësuar. No matter how much you have, you feel incomplete unless you get more. Nuk ka rëndësi se sa ke, gjithmonë ndihesh I paplotësuar dhe kërkon që të kesh më shumë. More does not make you complete. Të zotërosh më shumë nuk të plotëson. So you want more. Kështu që kërkon më shumë. Actually, you will never feel complete at all. Në të vërtet kur nuk do të ndiheni të plotësuar. You will never feel like the Apostle Paul felt when he said the following in Philippians 4:11. Kur nuk do të ndiheni ashtu si apostulli Paul kur u shpreh tek Filipianët kapitulli 4 vargu 11. I have learned to be contented whatever the circumstances. Unë jam mësuar të kënaqem me gjendjen që kam. It's like the employer who overheard one of his workers talking to another worker saying, Është si një punëdhënës që një herë dëgjon pa dashje një nga punëtorët e tij duke I thënë një tjetri. if I had $1,000, my problems would be over. Sikur të kisha $1,000, problemet e mia do të merrnin fund. And I would be perfectly contented. Dhe do të isha shumë I kënaqur. The employer was blessed of God, Punëdhënësi ishte bekuar nga Perëndia. so he decided to give her the $1,000 Kështu që ai vendosi t'i dhurojë asaj $1,000, because he knew that all the money in the world is not going to make her contented. sepse ai e dinte se gjithë paratë e kësaj bote nuk do ta bënin të lumtur. So he said, here is $1,000 so you can be perfectly contented. Kështu që ai tha, ja ku I ke $1,000, tani mund të jesh shumë e lumtur. And when she received the money and before the boss left the room, Dhe kur mori paratë përpara se shefi të largohej nga dhoma, he overheard her saying, ai e dëgjoi atë të thoshte, why didn't I say 2,000? "Përse nuk kërkova 2,000?" That's what greed does. Ja pra se çfarë bën lakmia. Ahab's greed was like the man who had a nail stuck to his shoe. Lakmia e Ashabit ishte si e një burri që I kishte ngecur thoi në këpucë. He could not enjoy anywhere he walked because of that nail in the sole of his shoes. Ai nuk mund ta shijonte të ecurit për shkak të thojit në shuallin e këpucëve. Ahab was a man in a grip of greed. Ashabi ishte një njeri I mbërthyer nga lakmia. Years ago, greed was characterized as one of the 7 deadly sins. Vite më parë, lakmia cilësohej si një nga 7 mëkatet e vdekshme. Greed began in the Garden of Eden. Lakmia nisi në kopshtin e Edenit. Let me explain to you. Më lejoni t'ua shpjegoj. The word greed is often bandied about without explanation. Fjala lakmi diskutohet pa shpjegime sot. There are some people use that word in order to manipulate others. Ka njerëz që e përdorin këtë fjalë për të manipuluar të tjerët. But the best biblical definition of greed is found in the Garden of Eden. Por përkufizimi më I mirë biblik për lakmin gjendet në kopshtin e Edenit. And it is this. Dhe është pikërisht ky. Biblical greed is when you look at the one thing that God says you cannot have and you reach out and get it. Lakmia sipas Biblës është kur ti shikon atë gjë që Perëndia thotë se nuk mund ta kesh dhe zgjat dorën për ta marrë. Greed is the obsession of getting what you do not have. Lakmia është mania për të patur atë që ti nuk ke. Greed is the state of discontentment no matter what you have or don't have. Lakmia është gjendje pakënaqësie, pavarësisht nga ato që ke ose që nuk ke. Greed is the state of constant inner emptiness. Lakmia është gjendje e vazhdueshme e zbrazëtisë së brendshme. Greed is borrowing money that you know you cannot pay back. Lakmia merr hua para që e dini që nuk mund t'i ktheni. Greed is buying things that you don't need. Lakmia blen gjëra që nuk nevojiten. Greed is the state of wanting to get and get and get and then get some more while giving nothing or very little back. Lakmia është një gjendje që dëshiron të ketë dhe pastaj të ketë më shumë, ndërsa nuk kthen mbrapsht asgjë. This is the proper definition of greed. Ky është përkufizimi I duhur I lakmisë. Listen carefully, please. Ju lutem të dëgjoni me vëmendje. There is a fine line between greed and the breaking of the law to fulfill the desire known as greed. Ka një kufi të mprehtë midis lakmisë dhe thyerjes së ligjit për të përmbushur dëshirën e njohur si lakmi. A thief steals because of greed. Një hajdut vjedh për shkak të lakmisë. A merchant cheats because of greed. Një tregtar mashtron për shkak të lakmisë. A builder uses inferior materials in construction
because of greed. Një ndërtues përdor materiale jo cilësore në ndërtim për shkak të lakmisë. Ahab had enough knowledge of the law of God that he would not cross that line. Ashabi kishte aq njohuri për ligjin e Perëndisë sa për të mos e kaluar këtë kufi. But not Jezebel. Ndërsa Jezebeli jo. She was a Baal worshipping Gentile. Ajo ishte një adhuruese pagane e Baalit. Well, look at 1 Kings 21:7. Shikoni të parën e mbretërve kapitulli 21 vargu 7. She said to her husband, Ajo I tha burrit të saj: "Get up, Qohu, eat and drink. ha dhe pi. I will kill to give you what your heart covets." Unë do të vras që të jap atë që lakmon zemra jote. And Jezebel asked Ahab, her husband, why was he sullen? Dhe Jezebeli pyeti Ashabin burrin e saj se pse ishte I mërzitur. And you can hear this weak man saying, well, I wanted Naboth the Jezreelite's field. Dhe mund të dëgjoni këtë njeri të pafuqishëm të thotë: "E po doja vrestin e Nabothit në Jezreel." And he refused. Por ai refuzoi. But Jezebel was a woman of action, Ndërkohë Jezebeli ishte një grua që vepronte, a woman of determination, një grua e vendosur, which made up for the weak-willed, vacillating king Ahab. që ishte e përgatitur ndaj vullnetit të dobët dhe mëdyshjes së mbretit Ashab. While the king had little moral compunction which came from his Jewish heritage, Ndërsa mbreti kishte disi keqardhje morale që vinte nga rrënjët e tij judaike, Jezebel had none. Jezebeli nuk kishte as pak. Jezebel never let anything or anybody stand in her way. Jezebeli nuk lejonte kurrë asgjë dhe askënd në rrugën e saj. She was so cold-hearted that she would lie under oath. Ajo ishte kaq e ftohtë sa do të gënjente dhe nën betim. Verse 8 Vargu 8 shows you her determination which led her to forgery tregon vendosmërinë e saj që e çoi drejt falsifikimit and treachery. dhe tradhëtisë. She forged a letter in the king's name. Ajo falsifikoi një letër në emrin e mbretit. She stole his signet ring Ajo vodhi vulën e tij and stamped his name on the letter. dhe shkroi emrin e tij në letër. Look at the hypocrisy. Pra shikoni hipokrizin. She told the population of Jezreel Ajo I shkroi popullit e Jezreelit to proclaim a day of fasting. që të shpallnin një ditë agjërimi. What does that mean? Çfarë do të thotë kjo? Her public relation officers explained to her that when the Jewish people wanted to announce a coming judgment, the king must announce a day of fasting. Punonjësit e saj në zyrën e marrëdhënieve me publikun I shpjeguan se judejnë dëshironin të shpallin ardhjen e gjykimit dhe mbreti duhet të shpallte një ditë agjërimi. So she did. Dhe kështu veproi. She wasn't the king, but she functioned as if she was the king. Ajo nuk ishte mbreti, por veproi sikur të ishte. She bribed 2 witnesses to testify against this poor, faithful man of God, Naboth. Ajo korruptoi 2 dëshmitar që të dëshmonin kundër Nabothit, këtij njeriu të varfër por besnik ndaj Perëndisë. He was one of the 7,000 who have not bowed to Baal. Ai ishte një ndër 7.000 njerëzit që nuk ju përulën Baalit. And Jezebel used the law of God to do her dirty work. Dhe Jezebeli përdori ligjin e Perëndisë për të bërë këtë vepër të ndyrë. You can imagine how Naboth must have felt Ju mund ta imagjinoni se si ishte ndier Nabothi when he heard 2 false witnesses accusing him. kur dëgjoi 2 dëshmitarët e rrem që e akuzonin. This wicked woman was scheming to shed innocent blood. Kjo grua e lig po planifikonte të derdhte gjak të pafajshëm. Why? Përse? Because of greed, Për shkak të lakmisë, envy, zilis, covetousness. smirës. I want to tell you a story. Dëshiroj t'ju tregoj një histori tjetër, It is told about 2 men. e cila flet për 2 burra. One was envious and the other was covetous. Njëri ishte ziliqar ndërsa tjetri smiranjos. The ruler of the land sent a message. Sunduesi I vendit dërgoi një mesazh. Grant them 1 wish each. Plotësojini atyre nga një dëshirë. There was one provision. Kishte vetëm një kusht. The one who chooses first will get exactly what he asks for, Ai që do të zgjidhte I pari do të merrte krejtësisht atë që kërkonte, while the other man will get exactly twice of what the first one had asked for. ndërsa burri tjetër do të merrte krejtësisht 2 fishin e asaj që kishte kërkuar I pari. So they cast lots, Kështu që hodhën short. and the envious man was to choose first, Dhe njeriu ziliqar do të zgjidhte I pari. and he found himself in a quandary. Dhe u gjend në vështirësi. He wanted something great for himself, Ai dëshironte diçka madhështore për veten e tij, but then he thought, por pastaj mendonte, if I do that, the other guy is going to get twice as much. nëse e bëj këtë, tjetri do të marrë 2 herë më shumë se unë. If I ask for a fortune, Nëse kërkoj pasuri,
he will get twice as much. Ai do të ketë 2 herë më shumë. If I ask for a palace, Nëse kërkoj një pallat, the other man will get 2 palaces. tjetri do të ketë 2 pallate. So he thought for a while, Kështu që u mendua pak. and finally he said, Dhe më në fund tha, pluck out one of my eyes. shkulni një nga sytë e mi. And that's what envy, jealousy, and covetousness does. Ja pra se çfarë bën zilia, lakmia, xhelozia dhe smira. It can never bring peace. Nuk mund të sjell kurrë paqe. I want you to pause here for a moment, Dëshiroj të ndalni këtu për një çast, because I want to tell you about the influence that women can have over men. sepse kam dëshirë t'ju flas për ndikimin që kanë gratë mbi burrat. This is not a trivial matter with me, Kjo nuk është një çështje e parëndësishme, and I do not speak in jest. dhe nuk po bëj shaka. In all seriousness, Dhe me shumë seriozitet, women who minimize their influence are unaware of the facts. gratë që zvogëlojnë ndikimin e tyre janë të pavetëdijshme për faktet. Both the Word of God and 2,000 years of Christian history present us with the fact that women are spiritually more susceptible than men. Fjala e Perëndis dhe 2000 vitet e historisë së Krishtlërimit kanë treguar faktin se gratë janë më të prekshme shpirtërisht se sa burrat. I am not absolving men of their responsibility, Nuk jam duke shfaqsuar burrat nga përgjegjësitë e tyre, but what I'm telling you is factual. por kjo që po ju them është e vërtetë. Women are able to raise the spiritual temperature in society to a spiritual high pitch. Gratë janë të afta të ngrenë temperaturën shpirtërore në shoqëri në një nivel shpirtëror të lartë. By the same token, Në të njëjtën mënyrë, they can denigrate it to the lowest level of failure. ato mund ta shtyjnë atë drejt nivelit më të ulët të dështimit. Women are able to influence the church into the white heat of revival, Gratë janë të afta të ndikojnë kishën në shpërthimin e ringjalljes, or divided into the littleness and pettiness of division. ose ta ndajnë atë në pjesëza më të vogla. Women can lead a home to become heaven itself, Gratë mund të drejtojnë një shtëpi dhe ta bëjnë atë të shenjtë, or cause it to sizzle with the flames of hell. ose mund ta bëjnë të shkrumbohet në flakët e ferrit. God has placed that power in the hands of women. Perëndia e ka vendosur këtë fuqi në duart e grave. After all, if Jezebel was a godly woman, she would have said to Ahab the following: Mbi të gjitha, nëse Jezebeli do të kishte qenë një grua e perëndishme, do t'i thoshte Ashabit: Ahab, you know you have more than enough. Ashab, ti e di se ke më shumë se mjaft. Ahab, Ashab, you have this, and you have this, and you have this, and furthermore, you got me. ti ke këtë dhe këtë, ke këtë dhe këtë dhe gjithashtu më ke edhe mua. But she didn't. Por ajo nuk e bëri këtë. Instead, Në vend të kësaj, she catered to the worst, the lowest, and the darkest side of Ahab. ajo tregoi kujdes për anën më të keqe, më të ulët dhe më të errët të Ashabit. Every time I look at Jezebel and contrast her to some of the godly women that I have known around the world, Çdo herë pra që shoh Jezebelin e krahasoj me disa nga gratë e perëndishme që kam njohur rreth botës. someone said Ahab was evil without Jezebel, Dikush ka thënë se Ashabi ishte i keq edhe pa Jezebelin, but he was worse because of her. por për shkak të saj, ai ishte akoma dhe më i keq. I have noticed that we've just run out of time, Po vëre se koha jon ka kaluar. and I want to tell you so much more about this. Dhe dëshiroj t'ju tregoj më shumë për këtë gjë. So will you promise me that you'll tune in next time so you can hear the rest of this? Kështu që më tregoni se do të na ndiqni sërish në programin e ardhshëm për të dëgjuar pjesën tjetër. Until then, I wish you God's richest blessings. Deri atëherë, Zoti ju bekoft të gjithëve. Miqtë e mi, minutave të programit toni ka ardhur fundi. Doktor Jusef na tregoi sot pasojat e tmerrshme të lakmis, zilisë dhe smirës, duke marrë si shembull mbretin Ashab. Pam ndikimin negativ që pati me mbretin Ashab e shoqja Jezebeli. Lakmia i bën njerëzit që të ndihen gjithmonë të paplotësuar. Nuk ka rëndësi se sa ke, gjithmonë ndihesh i paplotësuar dhe kërkon të kesh më shumë. Kështu ishte Jezebeli dhe i shoqi Ashabi. Në programin tonë të ardhshme do të vazhdojmë historinë që pam sot tek libri i parë i mbretërve, kapitulli 21 dhe vargu 15. Jam e bindur se emisioni i ardhshme do të jetë po kaq veçantë sa i sotme. Ndaj do t'ju ftoj të na ndiqni.
Shpërqendrim, gjithë vëmendja është në ty. Pjesa ime, gjithë përkushtimi, gjithë vëmendja është në ty. Jam gjallë të ta dhuroj ty, qëndroj në përqafimin të. Jam gjallë të ta dhuroj ty, krijuar të bekoj emrin tënd. Do të bekoj ty Zot në çdo kohë, do të bekoj ty Zot në çdo kohë. Jam gjallë të ta dhuroj ty, krijuar të bekoj emrin tënd. Do të ras për lavdin tënde, do të ras për lavdin tënde. Jam gjallë të ta adhuroj ty, krijuar të bekoj emrin tënd. Jam gjallë të ta dhuroj ty, qëndroj në përqafimin tënd. Jam gjallë të ta dhuroj ty, krijuar të bekoj emrin çdo kohë, do të bekoj ty Zot në çdo kohë. Jam gjallë të ta adhuroj ty, krijuar të bekoj emrin tënd.
Në fund do t'ju kujtoja se ne mirpresim letra dhe emailët tuaja në adresë të programit ton. Radio 7, Kutia Postare 2914 Tiranë, ose me email në adresën info@radioviz7.net. Po kështu mund të kërkoni edhe një kopje të librave të Dr. Jusef, Gjetja e gëzimit që ke dashur gjithnjë dhe 7 hapat. Me shumë kënaqësi ne do të dërgoni një kopje. Deri herë në ardhshme bashk, miru dëgjofshim.